Në shkresa muslim. Domthon çfarë u finalizua në shkresa? A ka objekt në kam dhe a zhvan një tull për ndërtimin e inceneratorit Çarrës? Zero. Po. Çfarë ka? Se unë nuk duhet, nuk e di çfarë sa e apasionuar për investigimin real, ai që intereson mua si qytetar, po besoj edhe ty, se ajo tha me drejt pagun velia. Ku pagu velia? Ku pagu velia, pagu shqiptar? 1.200.000 qytetar që jetojnë në Tiranë. Po. Ku paguajnë ta rrojnë, paguajnë ne. Do paguajnë qytetarët, po qytetarët, jo velia, jo velia. Po, po, po. Dhe për çfarë shërbimi ofrohet? Që ta. Nëse Elbasani dhe Fieri për 2 milion euro ka thon Farudin Arapi, që s'kam asnjë lloj konsiderate, administratori firma piramidale, që shit helikopterin e Vebiut sa ordore, për thot duhet 2 milion euro që të vjen punë, ekziston çikotim se kamat e kanë pa, si ish deputet i Qarkut Fierit, të Fierit, edhe Elbasani, këtu ku është godina? Po të ketë godin, kur mos punov dhe t'jap drejt e rion velis? Lëdoj 12, 200, 220, si sot Farudini për Fierit.